Një lajm tragjik është shënuar sot për botën e sportit, teksa është dar nga jeta Bej Kushbirçe. 81 vjeçari njihet si një nga emrat më të mëdhenj të futbollit shqiptar, i cili dha kontribut si lojtar dhe trajner i kombëtares, ndërkohë që ishte edhe zëvendës president i Federatës Shqiptare të Futbollit. Birçe e kaloi karrierën e tij si futbollist tek Partizani, ndërkohë që e drejtonte më pas edhe si trajner, ndërkohë bëri edhe me Naftëtarin, Flamurtarin, Lokomotivën e Durrësit dhe Dinamon. Gjithashtu, ai mbahet mend si një nga trajnerët më të shquar të kombëtares tonë, teksa drejtoi Kuqezin në vitet 90 në një periudhë të vështirë për vendin.